Lurzin Basha ia ktheu me të njëjtën monedh Gazmend Bardhit, që e çoi sekretarin e tij në karrigen e fundit të parlamentit, tashmë që është bashkë me Sali Berishën. Ky është debat për karrige. Kjo është e qartë që ka qenë motivi frymëzimi shumë prej tyre prej fillimit. Kjo është e arsyeja madhore e divorcit. Lurzin Basha e çoi më tutje gojditje ndaj Bardhit, duke bërë diversion edhe me ndërkombëtarët. Ditën i kapin komplekset e natës. Natën pasi vërshon whisky, ngren dolli për fundin biologjik dhe politik të Sali Berishës dhe me mendjen e tyre e shohin veten në radh për suksesion. Ditën bëjnë gjeste servilizmi për t'i si më thënë demonstruar besnikëri në funksion të karrikës. Si bashkëpunëtori më i ngushtë i dikurshëm i Berishës, Basha parashikon të ardhmë as pak të mirë për Bardhin, që iku prej tij kur u bë i qartë rikthimi për herë të katërt në krye të PD-s në korrik të vitit të shkuar që më pas e humbi. Këtu nuk ka asgjë të re, është vazhdimi i mjerimit të tyre që do të vazhdojë, do të thellohet me sukses të plot deri në fundin e merituar. Ndërkohë fatin e tij e deklaroi të ndar nga Berisha, edhe pse ai nuk është larguar prej grupit parlamentar demokrat dhe pavarësisht zërave dyshues nga disa ish mbështetës të tij për bashkim në kohën e listave. Të bësh fraksion i Sali Berishës do të thotë bësh fraksion i fraksionit e Diramës. Kjo s'ka për të ndodhur kurrë. Të qartë, Basha e ka se ai do të jetë në zgjedhjet e 2025-s, që në mungesë të logos së PD-s apo të një logoje të re, duket se më e mundshme është të shkojë si koalicion me atë që e quajnë harku opozitar, ku më i pranishmi ka qenë Kujtim Gjuzi, ndërsa aleatët tradicional të PD-s i janë larguar me kohë.